mendonë se do të ishte e mundur që të reagoj në këtë mënyrë në rast se një zyrtar apo një politikan shqiptar do të ishte në të njëjtën akuzë apo me të njëjtat prova korrupsioni si Eva? Mund të përgjigjem me një pyetje? Po. Atëherë, në historinë e 32 viteve, flasim pas 90-s të demokracisë shqiptare, kush më thot cili politikan shqiptar i akuzuar për korrupsion, i dënuar për korrupsion, i faktuar për korrupsion, ka kaluar më shumë se pak muaj në qeli? Pse ndodh kjo? Po ndodh kjo sepse sistemi gjyqësor në Shqipëri është i kapur. Është i kapur nga politika, nga favoret, nga funde fare ne shqiptarët jemi aq popull i vogël, do flas si numër popullsie, jemi aq popull i vogël saqë nëse dikush do ketë një problem në gjykat, atëherë aty do t'i gjendet kushëriri, daja, tezja, halla, do vend do lidhen me atë gjykatin, do t'i gjejnë aty një njerëz të familjes, do ta korruptojnë, apo do të gjejnë një shok të ngushtë, do t'i gjejnë dikë, ose funde fare do të thënë që kjo ndodh shumë rrallë, po do t'i bëjë dhe presion gjykatit dhe dihet ajo punë. Për shembull, jam çuditur sepse aty në Shqipëri kam qenë gazetar gjykatash për gati 11 vjet dhe mendoj se e njoh legjislacionin deri diku mirë, po jam çuditur kur kam gjetur këtu në Belgjikë për shembull, edhe në vendet e tjera këtu rreth rrotull Belgjikës, falsifikimi i dokumentave që në Shqipëri dënohet me gjob deri në 3 muaj burg, këtu në vendet europiane, pra të qendrës së Evropës, konsiderohet krim i rëndë. Është hynë te krimet e rënda. Sepse falsifikimi i dokumentit ka bërë që ti ke thyer besimin e institucioneve, shtetit, qeverisë dhe gjithë shoqërisë. Pra ke falsifikuar një dokument dhe ke thyer besimin e të gjithë këtyre. Ndërkohë në Shqipëri është vepër as të merr njëri më në përgjegjësi penale tani sa ai shumë dosje janë bërë sa që askush nuk i merr në përgjegjësi penale ata që falsifikojnë dokumenta. Ajde. Edhe puna po përfundohet lutem. Po, edhe puna e korrupsionit. Në Shqipëri korrupsioni dënohet me gjop deri në 7 vjet burg. Pra korrupsioni i zyrtarëve, rishfeti i zyrtarëve dënohet me gjop deri në 7 vjet burg. Ndërkohë këtu është krim i rëndë. Konsiderohet krim i rëndë. Ti thua që ka edhe fajin legjislacioni, i cili nuk ka edhe masa sanksioni akoma më të forta. Atë ka fajin legjislacioni, ka fajin politika që ka bërë këto ligje.